si aktivitetet njerëzore po rrezikojnë popullatat e bretkosave. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Bretkosat janë antar gjakftov të grupit të amfibëve. Ata zhvillojnë mushkërit në një fazë të pjekur dhe në këtë mënyrë mund të jetojnë si në habitate toksore ashtu edhe në ato ujore. Lëkura e tyre është mbuluar me mukozë e cila ndihmon në mbrojtjen e lëkurës dhe mbajtjen e saj të lagësht. Popullsia e bretkosave shërben si një tregues i mirë i shëndetit të ekosistemeve, pasi ato reagojnë ndaj ndryshimeve atmosferike. Ata jetojnë në një shumëllojshmëri mjedisesh, duke përfshirë tropikët dhe subtropikët, ndërsa pyjet tropikale të shiut kanë bollkun më të madh të kësaj specie. Problemi. Faktor të ndryshëm janë përgjegjës për prirjen rëndëse të popullsisë së bretkosave në nivel global. Më të spikaturat prej tyre janë praktikat e paqëndrueshme të bujqësisë dhe akuakulturës. Përveç kësaj, shfrytëzimi i burimeve si gjuetia, kapja, prerja e druve dhe korja e drurit, peshkimi dhe korja e burimeve ujore gjithashtu kontribuojnë shumë në këtë kaos. Aktivitetet njerëzore si industrializimi, urbanizimi, turizmi, minjera, shpimi i naftës gazit, ndërtimi i digave rrugëve hekurudhave janë gjithashtu ndërshkaqet që kanë një ndikim serioz në popullatat e bretkosave. Kërcënimet të tjera lindin nga specjet invazive dhe problematike dhe nga dëmtuesit dhe patogjenet e ndryshëm, si PCR. Kërpudhat kitride. Pasojat mjedisore. Si pas të dhënave të IUCN, ka 6.343 lloje bretkosash në botë. Midis tyre, 42, 29, 2, 28, 8 specieve totale janë përkatësisht toksore, ujore dhe amfib. 2562 prej këtyre specieve aktualisht po bien në numër. Amerika e Jugut është shtëpia e 905 prej këtyre specieve, e cila është më e larta e ndjekur nga Azia Jugore dhe Juglindore me 573 dhe rajoni subsaharian me 482 specie. Vendet kryesore shqetësuese janë Kolumbia, Madagaskari, Ekuadori ku numri i specieve me popullsi në rënje të bretkosave është përkatësisht 317, 241 dhe 220. Vendet të tjera me rëndësi janë Brazili, 197, Kina, 199, Indonezia, 156, Peruja, 159, Malajzia, 133, Meksika. 106, India, 113 dhe Vietnami, 128. 8, 6 dhe 14 të gjitha llojeve të bretkosave renditen respektivisht si të rrezikuara dhe të rrezikuara në mënyrë kritike ndërsa 9, 5 janë të prekshme. Gjë që është një situatë shqetësuese duke marrë parasysh rëndësinë e tyre të ekosistemit si grabiqar dhe pre. Kolumbia, Meksika, Ekuadori dhe Haiti janë në krye të listës që strehojnë specie të rrezikuara në mënyrë kritike, të cilat përbëjnë respektivisht 72, 26, 43 dhe 31. 0, 5 specieve totale u zhdukën duke arritur në 32, ku 18 prej tyre ishin nga Sri Lanka. Zgjidhjet e mundshme. Për të shpëtuar specjet e bretkosave të rrezikuara dhe të rrezikuara në mënyrë kritike, është e nevojshme të ndërmerren veprime të shumta. Para së gjithash, cikli natyror i shumimit dhe shumimi i bretkosave duhet të sigurohet duke ruajtur habitatet e tyre aktuale. Kjo mund të arrihet duke marrë politika dhe strategji të industrializimit, urbanizimit dhe bujqësisë që janë miqësore me mjedisin, veçanërisht ndaj popullatës së bretkosave. Restaurimi i habitatit nëpërmjet menaxhimit konstruktiv të parqeve kombëtare, strehëve të kafshëve të egra, trupave ujor të mbrojtur në tokë është thelbësor. Për më tepër, një mekanizëm kontrolli kundër sëmundjeve patogjene si dhe specieve invazive mbetet thelbësor. Në mënyrë të ngjashme, praktikat e konservimit ex situ, si PCR. Shumimi në robëri, shumëzimi artificial, formimi i bankës së burimeve të gjenomit mund të kenë një ndikim pozitiv në rritjen e bretkosave. Bretkosat e pemëve me njolla të cilat po shkatëroheshin nga kërpudhat qytrit amfibe u shpëtuan nga zhdukja nga një ekip shkencëtarësh nga qendra kërkimore e amfibëve në Melbourne përmes mbarështimit në robëri dhe që atëherë ato janë rifutur në parkun. Kombëtar Kosciusko pas 15 vjetësh. Konventa për tregtinë ndërkombëtare të llojeve të rrezikuara, CITES, është një marrëveshje midis 183 vendeve që parandalon tregtimin e specieve të kafshëve të egra nëse kërcënohet mbijetesa e tyre dhe këto rregulla duhet të zbatohen siç duhet pasi bretkosat konsumohen si ushqim për njerëzit në shumë vende. Duhet të futen gjithashtu legjislacione të tjera kombëtare dhe lokale.
Së fundi, ngritja e ndërgjegjësimit përmes edukimit formal, trajnimit dhe angazhimit me organet të ndryshme të palëve të interesuara është jetike për të paksuar kërcënimet mbizotëruese ndaj popullatës së bretkosave. Bretkosa titicac. Bretkosa titicaca nuk bën përjashtim nga trendi global I rënjes drastike të numrit të bretkosave. Bashkimi ndërkombëtar për ruajtjen e natyrës, ISAN, ka vlerësuar një rënje prej 80% të specieve midis 2003 dhe 2018 dhe, për këtë arsye, e ka vendosur bretkosën e liçenit titicaca në listën e kuqe të specieve të kërcënuara, duke treguar se është në statusi I rrezikuar në mënyrë kritike. Friend of the Earth, një projekt I organizatës botërore të qëndrueshmërisë, ka nisur kështu një partneritet me organizatën jo fitimprurëse peruane për carnivoros për të mbrojtur bretkosën gjigante. Përveç kësaj, projekti ISO kontribuon në fushatat e ruajtjes për specjet e rrezikuara, të tilla si Save the Frogs. Bretkosa gjigante titicaca është ndër amfibët ujor më të mëdhej në botë, trupi I saj mund të arrijë deri në 14 cm dhe lëkura e saj është e butë dhe e rrudhur. Ngjyra e shpinës së saj varion nga ulliri uniforme në të erët të çrregullt, me modele të ndryshme që mund të jenë pika ose pika të bardha ose gri. Ai ka mushkëri të vogla dhe merr frymë përmes palosjeve të ndryshme të lëkurës, një përshtatje që e lejon atë të qëndrojë nën ujë pa dalë në sipërfaqe për ajër. Ashtu si shumica e amfibëve, është një specie thelbësore e ekosistemit sepse luan një rol thelbësor ekologjik në transportimin e energjisë nga mjedisi ujor në atë toksor. Po kështu, duke ushqyer me insekte, bretkosa e ujit titicaca rregullon popullsinë e tyre. Megjithatë, ekzistojnë disa kërcënime për ekzistencën e tij. Së pari, bretkosa titicaca është prekur shumë nga ndotja dhe mbishfrytëzimi I tokës. Gjatë dy dekadave të fundit, aktivitetet bujqësore, minerare dhe urbane të kryera nga njerëzit kanë kontaminuar liçenin, duke shkaktuar vdekje masive. Përveç kësaj, një rritje e papritur e kërkesës për lëng bretkosash ka shtyrë gjuetin dhe konsumin e bretkosës titicaca jashtë kontrollit dhe përshpejtoi rënjen e specieve. Në fakt, sipas traditave lokale, lëngu I bretkosave konsiderohet një kur mjekësore, por merret në mënyrë të paligjshme. Projekti I procarnivoros për të mbrojtur bretkosën gjigante titicaca përfshin aktivitete afatmesme dhe afatgjata. Një nga qëllimet përfshin marrjen e mostrave të lagunave pranë dhe larg liçenit titicaca, ku duhet ende të studiohen popullatat e izoluara të bretkosave gjigante.